Përshëndetjen nxënës të dashur, unë quhem Blerim Hyseni, mësimdhënës i matematikës. Sot do të mësojmë për konstruktimin e rrethit të jashtë shkruar në trekëndësh. Këtë njësi mësimore mund të gjeni tek libri Matematika 8, faqe 58-59. Konstruktimi i rrethit të jashtë shkruar në trekëndësh. Teorem. Çdo trekëndëshi mund të jashtë shkruhet një rreth. Le të jetë dhënë trekëndëshi ABC. Shënojmë me së prej AB-s simetralen e brinjës AB. Së prej BC-s simetralen e brinjës BC. Dhe së prej CA-s simetralen e brinjës CA. Të trekëndëshit ABC. Simetralet së prej AB-s, së prej BC-s dhe së prej CA-s pritën në një pikë të cilën po shënojmë me O. Pika O paraqet qendrën e rrethit të jashtë shkruar në trekëndëshin ABC. Pra, simetralet ku pritën krijojnë qendrën e rrethit të jashtë shkruar. Rrezja e rrethit të jashtë shkruar është A deri te simetralja së prej A, B-s. Me anë të komposit, konstruktojmë rrethin e jashtë shkruar. Teorem. Çdo rreth që kalon në përpikat A dhe B e ka qendrën në përmesoren e segmentit A, B. Pika O është qendra e rrethit. O, D, segmenti është përmesore e segmentit AB. Po ashtu, segmenti OD është rrezja e rrethit të jashtë shkruar. Teorem. Rrethi jashtë shkruar i trekëndëshit këndëdrejt e ka qendrën në mesin e hipotenuzës. Pra, trekëndëshi këndëdrejt qendra e rrethit është në mesin e hipotenuzës. AB, segmenti, është hipotenuza e trekëndëshit. OA është rrezja e rrethit të jashtë shkruar. Dhe pika O është mesi i hipotenuzës apo qendra e rrethit të jashtë shkruar. Faleminderit për vëmendje, miru pafshim në orën tjetër.